Vritet udhëheqësi suprem Ayatollah Ali Khamenei, Irani hakmerret me sulme masive në Shkup, presidenti Asilianovska mbledh Këshillin e Sigurisë. Kryeministri Mickoski deklaroi se Maqedonia e Veriut është në kryqëzimin e korridoreve të rëndësishme evropiane. Koalicioni vlerëson se mesazhet e vizitës së presidentit shqiptar do të përkthehen në hapa konkret për të drejtat e shqiptarëve. Kryeministri Albin Kurti tha se Murat Jashari është kandidat i duhur për president të Kosovës. Përshëndetje shikues të nderuar, jemi me lajmet në televizionin Shenja. Ayatollah Ali Khamenei, udhëheqësi suprem i Iranit, është vrarë nga sulmet e koordinuara amerikano-izraelite. Teherani ka shpallur 40 ditë zije, ndërsa Garda Revolucionare Iraniane ka kryer sulme ndaj 27 bazave që strehojnë trupa amerikane në linjën e mesme, si dhe ndaj objekteve ushtarake izraelite në Tel Aviv. Presidenti Amerikan Donald Trump e quajti Khamenein një prej njerëzve më djallëzor në histori dhe u bëri thirrje iranianëve të marrin në duar shtetin e tyre. Edhe kryeministri izraelit e përsëriti këtë qendrim. Irani ka filluar 40 ditë zije pasi udhëheqësi suprem Ayatollah Ali Khamenei u vra në sulmet e Shteteve të Bashkuara dhe Izraelit. Zyrtar të lartë të sigurisë u vran gjithashtu në sulmet e së shtunës, së bashku me vajzën, dhëndrin dhe nipin e Khameneit. Vrasjet shënojnë një nga goditjet më të rëndësishme ndaj udhëheqjes së Iranit që nga revolucioni i vitit 1979. Presidenti iranian Masoud Pezeshkian e dënoi vrasjen si një krim të madh. Presidenti Amerikan Donald Trump e quajti Khameneinin një prej njerëzve më djallëzor në histori dhe u bëri thirrje iranianëve të marrin në duar shtetin e tyre. Edhe kryeministri izraelit e përsëriti këtë qendrim. Megjithatë, iranianët dolën në rrugë jo për të protestuar, por për të mbajtur zi për liderin e tyre të vrarë. Pamjet e transmetuara nga media shtetërore iraniane treguan mbështetës që mbanin zi e shiheshin duke qartë dhe duke u rrëzuar nga pikëllimi. Ndërkohë, zyrtari kryesori i sigurisë në Iran, Ali Larijani, tregoi më parë se është duke u themeluar një këshill i përkohshëm i udhëheqjes së re. Alizera Arafi, figurë me rëndësi prej kohësh në udhëheqësinë klerike të Iranit, është emëruar në këshill si figurë e përkohshme zëvendësuese e Khameneit. Garda Revolucionare Iraniane është zotohet për hakmarrje, ndërsa ka kryer sulme ndaj 27 bazave që strehojnë trupa amerikan në lindjen e mesme, si dhe ndaj objekteve ushtarake izraelite në Tel Aviv. Shtetet e Bashkuara njoftuan se i nisën këto sulme ushtarake kundër Iranit, pasi arritën në përfundimin se Teherani po përgatitej të përdorte arsenalin e tij të raketave kundër forcave amerikane dhe aleatëve dhe nuk kishte ndërmend të pranonte kufizime domethënëse për programin e tij bërthamor. Konflikti mes SBA-ve, Izraelit dhe Iranit ka alarmuar autoritetet në Maqedoninë e Veriut, kësaj presidentja e vendit Gordana Silianovska Davkova ka ftuar në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë në të cilën do të diskutohet për gjendjen dhe ndodhit në lindjen e afërt. Mbledhja e ftuar nga Davkova do të fillojë në orën 18. Mbledhje të jashtëzakonshme të Këshillit të Sigurisë ka zhvilluar edhe Kosova. Kjo mbledhje është realizuar me kërkesë të kryeministrit Kurti, i cili ka ritheksuar qëndrimin e qartë të institucioneve të Republikës së Kosovës se qëndrojnë të palëkundura për krah miqve dhe aleatëve tanë strategjike, në veçanti të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, në përpjekje për ruajtjen e paqes. Shtetet e Bashkuara dhe Izraeli kanë nisur të shtunën sulme kundër Iranit, të cilët kanë rezultuar me vrasjen e liderit suprem dhe 10 figura të tjera të larta shtetërore.
Për konfliktin në lidhjen e mesme ka reaguar edhe kryetari i BDI-s Ali Ahmeti, i cili deklaroi se aleanca me SBA-n nuk është vetëm një orientim diplomatik. Ahmeti deklaroi se sulmet dhe aktet destabilizuese të Iranit që cënojnë sigurinë e vendeve të gjirit dhe kërcënojnë arkitekturën e brigj të paqes në lindjen e mesme nuk i shërbejnë askujt. Shqiptarët kanë zgjedhur rrugën perëndimore pa ekuivoke. Ne jemi pjesë aleancës së vlerave, pjesë e komunitetit euroatlantik dhe kontribues aktiv në paqen dhe sigurinë kolektive. Mbështetja jonë për SBA-n është mbështetje për një botë më të sigurt, më të drejtë dhe më të lirë, ka deklaruar Ali Ahmeti. Kryeministri Mickoski ka përmendur sot se Maqedonia e Veriut është praktikisht kryqëzimi i 2 koridoreve shumë të rëndësishme evropiane, koridori 8 dhe koridori 10 nga Kriva Pallanka, ku është lëshuar në përdorim një qarkore të rikonstruar. Mickoski tha se si qeveri do të vazhdojnë realizimin e këtij projekti që për ta është prioritet. Kishte shkuar në Kriva Pallank për të lëshuar në përdorim një qarkore të rikonstruar, nga këtu kryeministri Hristian Mickoski foli për të mirat materiale dhe investime qindra milionëshe që do të bëhen në këtë qytet, investime të cilat sipas Mickoskit do të lidhin Maqedoninë e Veriut me koridorin 8 dhe me vendet fqinje. Mickoski theksoi se paralelisht po zhvillohet edhe infrastruktura rrugore, përfshirë ndërtimin e segmenteve të reja që do të lehtësojnë qarkullimin. Si qeveri vazhdojmë të fokusohemi në realizimin e investimeve kapitale. Shumë herë kemi përmendur se Maqedonia është një shtet që praktikisht është kryqëzim i 2 koridoreve shumë të rëndësishme evropiane, koridorit 8 dhe koridorit 10. Lidhja rrugore, lidhja hekurudhore, madje edhe ajo energjetike janë prioriteti kësaj qeverie, gjë që e konfirmojnë edhe vetë rezultatet e rritjes së bruto prodhimit vendor. Mickoski tha se si qeveri do të vazhdojnë realizimin e projektit të koridorit 8, projekt që për ta është prioritet sepse me realizimin e tij përgjigje marrin qytetarët që mbështesin këtë qeveri dhe VMRO-DPMNE-n. Pres që shumë shpejt që gjithçka për të cilën kemi folur gjatë këtyre gati 2 viteve të mandatit të kësaj qeverie të realizohet, segmentet e reja të koridorit 8 që do t'i realizojmë në periudhën që vijon dhe në këtë mënyrë të përgjigjemi qytetarëve që i japin mbështetje kësaj qeverie dhe që i japin mbështetje VMRO-DPMNE-s. Qarkoria e lëshuar në përdorim është e gjatë 4.5 kilometra, para se të lëshohet në përdorim kjo qarkore, është rikonstruar dhe lëshuar në përdorim edhe rruga nga Kriva Pallanka për në pikën kufitare me Bullgarinë. Ndërkohë, kryeministri u premtoi banorëve të Kriva Pallankës punësime të reja. Lideri opozitar Venko Filipçe ka ngritur alarmin për ikjen e investitorëve të huaj dhe për humbjen e shumë vendeve të punës. Para ka vetëm për tendera që çojnë të zyrtarët të lartë të VMRO-DPMNE-s të afërt me kryeministrin Hristian Mickoski, ka deklaruar Filipçe. Ekonomia maqedonase po fundoset dhe qytetarët mezi po ja dalin mban. Kështu thot në një konferencë për shtyp kryetari i LSDM-s Venko Filipçe, i cili tha se gjatë qeverisjes së LSDM-s u hapën 16 fabrika të reja, si rezultati i investimeve të huaja direkte dhe se mbi 10.000 vende pune u gjeneruan vetëm në zonat e zhvillimit teknologjik industrial. Ndërsa tani thot se ka një rënje historike të investimeve dhe humbje vendesh pune, duke theksuar se giganti gjerman Aktiv konfirmoi zyrtarisht se po tërhiqet nga Shkupi, duke lënë mbi 400 punëtor të papunë. Thënë thjesht, ky është rezultati politikës së kësaj qeverie, një shpërfillje totale për shtetin në tërësi, për punëtorët, për cilësinë e jetës. Para ka vetëm për tendera që çojnë te zyrtar të lartë të VMRO-DPMNE-s të afërt me kryeministrin Hristian Mickoski. Tutje Filipçe thot se nuk ka përparim dhe se madje as ngecje, por një regres të gjitha proceseve në vend. Ne bëm një propozim për rritjen e pagës minimale, përshkruam se si ta bëjmë këtë, nga cilat zëra buxhetor që nënkuptojnë vetëm luks mund të merren këto para, por qeveria nuk e pranoi. Ata ende po mendojnë të blejnë, imagjinoni, një aeroplan të ri qeveritar. Ata besojnë se në një situatë kaq të keqe financiare, kur nuk ka asnjë masë të vetme në favor të punëtorëve, ata duhet të shqetësohen vetëm për mallin e tyre.
Filipçe vlerëson se për këtë qeveri e gjithë kjo është vetëm një biznes i madh privat dhe asgjë më shumë. Vetëm tendera kriminal, vetëm interesi i një grupi të vogël njerëzish në krye të VMRO-DPMNE-s, deklaroi lideri opozitar. Çështja Artan Grupi vazhdon edhe më tutje të përplas verbalisht partitë politike maqedonase si dje edhe sot. VMRO-DPMNE-ja ka hedhur akuza në drejtim të opozitës. VMRO-ja ka cilësuar si shumë profesional procedurën e arrestimit të grupit dhe të vendosjes së masës së arrestit shtëpiak. Ndërkohë, LSDM-ja thekson se gjithçka është e menduar paraprakisht, është skenar që po zhvillohet para syve të qytetarëve. Aktivitetin për kapjen e ish-zëvendës kryeministrit Artan Grupi VMRO-DPMNE e cilëson si profesional dhe thonë se kjo është të tregues në praktikë se tani lufta kundër korrupsionit dhe krimit është e pakompromis, duke u bazuar në komentet e LSDM-s të cilët arrestimin e grupit e quajnë cirk. Nga VMRO thonë se LSDM-ja ka frikë nga ky akt dhe nga dëshmitë e grupit, sepse ndoshta as nuk mund të kujtohen se në çfarë kanë qenë të përfshirë së bashku. Është e qartë sepse e bëjnë këtë, ndoshta se në rastin konkret as nuk u kujtohet se në çfarë marrëveshje dhe ndarje aktivitete korruptive kriminale janë të përfshirë së bashku me Artan Grupin. Prandaj, udhëheqësia aktuale e LSDM-s, Venko Filipçe, Oliver Spasovski, Jovanka Trenčevska, Jon Fërçkovski, çdo ditë tregojnë histori për teatr e cirk, ndërsa i shmangen thelbit të çështjes, luftës kundër korrupsionit. Me përgjigje të shpejt nga LSDM-ja, pyesin se nga VMRO-DPMNE e din se çfarë do të dëshmoj grupi në prokurori. Sipas tyre, ky akt flet për një marrëveshje politike. Gjithçka është marrëveshje, gjithçka është e menduar paraprakisht, është skenar që po zhvillohet para syve të qytetarëve. Këtë tashmë din dhe të shohin të gjithë. Teatër në pikën kufitare, syze, buzëqeshje, kamera, mungonte vetëm te piku i kuq, cirk. A janë të vetëdijshëm VMRO se për çdo ditë po fundosen thellë më thellë në gënjeshtrat e veta. Javën e fundit të muajit shkurt, pas 14 muajsh arati, në pikën kufitare në Bllaz policia i vendosi prangat të ish-zëvendës kryeministrit Artan Grupi, i cili u dorëzua pas 6 orësh dëshmi në prokurori. Grupi u dërgua në arrest shtëpiak. Vizita zyrtare e Presidentit të Republikës së Shqipërisë, Bajram Begaj, është vlerësuar si një moment i rëndësishëm për forcimin e partneritetit ndërmjet Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë. Koalicioni vlen e vlerëson veçanërisht mesazhin e Presidentit për barazi, për rëndësinë strategjike të korridorit 8, bashkëpunimin rajonal për rrugën e qartë dhe të pakthyeshme drejt Bashkimit Evropian. Koalicioni vlen ka vlerësuar lart vizitën zyrtare të Presidentit të Republikës së Shqipërisë Bajram Begaj, duke theksuar se ky ishte një moment i rëndësishëm për forcimin e partneritetit mes dy shteteve. Nga vlen theksojnë se mirëpritja organizuar nga drejtuesit e koalicionit ishte shprehje e qartë e përkushtimit për bashkëpunim të ngushtë me shtetin shqiptar. Sipas tyre, marrëdhëniet me Shqipërinë mbeten prioritet strategjik politik dhe çdo mesazh i përcjell nga presidenti gjatë kësaj vizite do të trajtohet me seriozitet maksimal dhe do të përkthehet në hapa konkret. Vlen e vlerëson veçanërisht mesazhin e Presidentit për barazi, për rëndësinë strategjike të korridorit 8, bashkëpunimin rajonal dhe për rrugën e qartë dhe pakthyeshme drejt Bashkimit Evropian. Vlen do të jetë garant që këto mesazhe të përkthehen në hapa konkrete, në projekte dhe vendime që japin vendin tonë më shumë zhvillim, barazi dhe orientim të qartë evropian. Koalicioni vlerëson se bashkëpunimi i ngushtë me institucionet e Shqipërisë do të shërbejë si shtypë për realizimin e objektivave të përbashkëta. Gjatë qëndrimit 3 ditor në vend, Presidenti Bajram Begaj zhvilloi takime me përfaqësues të faktorit politik shqiptar, vizitoi disa komuna dhe realizoi takim bilateral me presidenten e shtetit Gordana Siljanovska-Davkova, duke konfirmuar rëndësinë e dialogut dhe bashkëpunimit ndërinstitucional mes dy vendeve. 4 persona, 3 nga Shkupi dhe 1 nga Prilepi janë arrestuar nga policia për shkak të dyshimit të prodhimit dhe përdorimit të substancave narkotike. Ministria e Punëve të Brendshme ka njoftuar se personat janë arrestuar sepse gjatë kontrolleve të kryera tek të njëjtit është gjetur e sekuestruar marijuanë.
I substancave narkotike dhe prodhimi i paligjshëm i tyre vazhdon të jetë sfidë për policinë e shtetit, e cila sipas njoftimeve zyrtare ka prangosur 4 persona, 3 nga kryeqyteti dhe 1 nga Prilepi. Sipas njoftimit zyrtar të Ministrisë së Punëve të Brendshme, personat janë arrestuar për shkak se gjatë kontrolleve të kryera tek të njëjtit është gjetur e sekuestruar marihuanë. Më 28 shkurt dhe 1 mars 2026 në Shkup, në lokacione të ndryshme, nën punës policor nga SPB Shkup i privuan nga liria personat me inicialet AI 24 vjeç, FM 27 dhe IR 35, të gjithë nga Shkupi, si dhe MM 30 nga Prilepi, për shkak se tek ata është gjetur dhe sekuestruar marihuan. Pas dokumentimit të plot të rasteve, ndaj tyre do të përgatiten parashtresa përkatëse. Nga Ministria e Punëve të Brendshme njoftojnë se sektori për punë të brendshme në Shkup ka ngritur kallëzim penal ndaj një 40 vjeçari nga Shkupi për shkak se dyshohet se prodhoi dhe lëshoi në përdorim drogra dhe substanca psikotrope. SPB Shkup ngriti kallëzim penal kundër personit me inicialet ZK40 për shkak të dyshimit të bazuar për kryerje të veprës penale, prodhimi i pa autorizuar dhe lëshimi në qarkullim i drogave narkotike, substancave psikotrope dhe prekursorëve. Më 24 tetor 2025 në qendrën sportive Jane Sandanski në Shkup, nën punës policor kanë ushtruar kontroll ndaj të denoncuarit. Me çë rast kanë gjetur dhe sekuestruar kokainë dhe tableta metilen oksimetamfetamin. Nga Ministria e Punëve të Brendshme njoftojnë gjithashtu edhe për një sër aksionesh dhe arrestimesh, por njoftojnë gjithashtu se në pikën kufitare në Tabanoc është ndaluar një shtetas shqiptar i cili ka tentuar ta lëshojë vendin duke përdorur dokument identifikimi të huaj. Sipas MPB-s, i njëjti u është dorëzuar nën punësve policor të sektorit për punë të brendshme në Kumanov për procedim të mëtutjeshëm. Bankat e Maqedonisë së Veriut prej sot do të fillojnë zbatimin e sistemit të ri për pagesa online. Përmes këtij sistemi pritet rritje e sigurisë për kompanitë dhe qytetarët. Hyn në fuqi detyrimi ligjor për bankat për kryerjen e autentifikimit të përforcuar të klientëve kur kryejnë pagesa online me kartela pagesore. Autentifikimi i përforcuar synon të sigurojë mbrojtjen e fondeve dhe qytetarët dhe kompanive në banka përmes kontrolleve shtesë të sigurisë të identitetit të personit kur kryen pagesa pa prani fizike, raportoi Banka Popullore e Maqedonisë së Veriut. Banka gjithashtu sqaroi që autentifikimi paraqet një hap shtesë në kryerjen e pagesës, ashtu që aplikacioni i bankës do të mundsojë që qytetari krejt në fund të miratojë transaksionin përmes pinit, gjithashtu gishtit ose fytyrës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se kandidati dur për president është nga familja Jashari, përkatësisht Murat Jashari. Kurti theksoi nevojën për një proces institucional dhe të përgjithshëm në përzgjedhjen e presidentit të vendit. Kam qenë plotësisht i vetëdijshëm që lëvizja vetëvendosje vetme nuk i ka votat. Për këtë arsye, më njëherë kam vendosur kontakte me liderët e 2 partive më të mëdha opozitare, me qëllim që të diskutojnë për mënyrat e tejkalimit të kësaj sfide në mënyrë institucionale dhe të përgjithshme. Takimet kanë qenë konstruktive dhe fillimisht ka qenë një pajtueshmëri se vendi ka nevojë për një figurë unifikuese, u shpreh Kurti. Ne gjithmonë, si që dini të gjithë ju, kemi gjetur mbështetje dhe frymëzim të familja Jashari, ashtu si gjetëm kohën e luftës në udhëheqjen e kryekomandantit Adem Jashari. Prandaj edhe sot zgjedhja e një figure si Murat Jashari do të ishte zgjedhja e duhur në momentin e duhur. Pra, ky do të ishte dhe vazhdon të mbetet rasti. Në Shqipëri është shkarkuar nga detyra drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Ilir Proda, po ashtu se është shkarkuar edhe drejtori i policisë së Tiranës Elton Alushi. Shkarkimi i 2 krerëve të policisë ka ardhur pas motivacionit se nuk kanë marrë masat e duhura për protestën e djeshme të opozitës që shkaktoi trazira. Kujtojmë se protestat e PD-s po shoqërohen me dhunë.
Ky ishte lajmi i fundit për këtë edicion informativ. Faleminderit për vëmendjen, bashkë miru pafshim.